Dea, si konkurentja e re në shtëpinë e Big Brother, shpërthen në skenë me një qëndrim të vendosur dhe deklaratat e saj fuqishme. Pas futjes së saj, ajo nis një debat energjik me banorët ekzistues, duke u shprehur se synimi i saj është të fitoj Big Brother dhe asgjë tjetër. Deklaratat e Deas tregojnë një besim të fort në aftësitë e saj dhe një dëshirë të zjartë për të triumfuar. Ajo nuk heziton të shprehet se do të luftoj me më të fortin dhe se ka ardhur për të fituar, duke theksuar se qëllimi i saj kryesor është loja. Ky qëndrim sfidues dhe i orientuar drejt fitores shton tensionin në shtëpi dhe krijon një dinamik të re emocionale dhe taktike. Ndërkohë që Dea fillon të integrohet në grupin ekzistues, banorët duhet të përballen me personalitetin e saj të fuqishëm dhe ambicios. Kjo sjell një ndikim të fuqishëm në marrëdhëniet brenda shtëpisë dhe nxit një rivalitet të re mes lojtarëve. Çdo fjalë e shpërlar nga Dea përcakton skenën për zhvillime emocionuese dhe rivalitet të shpërthyer në shtëpinë e Big Brother.